Pritetorit e 2020-s dihet shumë pak për Elis Gurin, ish mundësin shqiptari cili u shpall kampion bote në 2011-ën duke përfaqësuar Bullgarin. Ai u largua nga Shqipëria për kushtet e vështira në sportin shqiptar, ndërsa në një intervistë për Report TV, zbulon se aktualisht është trajneri e ekipit kombëtar të Bullgarisë. Isha pak skeptik në fillim, por pastaj me kalimin e kohës, duke pa që edhe ardhën rezultate shumë pozitive, me ekipin bulgar, kena nxerë kampiona Europës, kampiona bote. Për gati 4 vite, Elis Gurin nuk mund të kthehet më në Shqipëri, ku është dënuar me 4 vite 8 muaj burg për trafik narkotikësh. Akuzën e kam sepse kam folë në telefon që ligji shqiptar nuk e ka. Kam pas dëshirë me jetu në Shqipëni, por si duket Shqipënia nuk më dënë mu, nuk e marrë vesh, ose disa njerës cilët nuk e kuptoj se ku i kam shkel ose ku i kam ofendu, fillim me nova se mas më ka ngatru me një person tjetër, më thonë dhe, që cilën pëngan për mua në Shqipëni, pëngan për mua ardhë me taku familjen, me nanën, babën, pëngan për mua ardhë me taku miqë, dëshëmjesit e mi, pëngan me pru djallin me tërgu Shqipënin. Në intervjisën e parë në 5 vitet e fundit, Guri tregon se nëse vjen në Shqipëri, atëherë do arrestohet, pasi dënimi është ende i pakryer. Pastaj u dha dënimi, unë isha në Bullgari, Bullgaria e cila prap për herë të dytë më shpëton. Me të drejtë një vend i huaj, gjë e çuditshme është në fund ose për mua. Pavarësisht problemeve me ligjin, Shqipëria ka mbetur në zemrën e Elis Gurit. Ai thotë se atë medalje botërore me Bullgarinë është gati ta ndërroj për Shqipërinë. Qysh i vogël me fjalë kam menduar që do të qenë flamuri shqiptar në arenë botërore, por ashtu erdhi jeta, ashtu erdhi kushtet, dhe kisha dashur në një komit tank për kishte e që s'kam qëtë. Në fund ish mundësi tregoj se kam betur në kontakt të vazhdueshëm me drejtuesit e sportit në Shqipëri, por thot se pavarësi se kanë kaluar shumë vite që nga ike e ti, situata kam betur tepër e vështirë.